Pas një ditë pushimi, organizata qytetare protestoi sonte sërish, protestoi rrugëve të shkupit dhe para institucioneve qendrore. Protestat filluan përsëri në të njëjtin vend e kohë, respektivisht nga Prokuroria Publike Speciale. Por rrisia e këtyre protestave ishte se atyre ju bashkuan edhe veteranët e luftës nacional qirimtare të shoqëruar nga kryetari LSDM Zoran Zaev, që vazhduan marshin drejt kuvendit. Nga organizata protestoi, theksuan se çdo ditë po rritet numri i protestuesve. Nuk do të bijem preh e provokimeve të shefave. Ne do të vazhdojmë punën tonë për lirimin e shtetit. Ata le të vojnë punën e tyre, e pastaj të shohim se kush është më i forti. Edhe sonte nuk mungoi gjuajtja e institucioneve me ngjyrë. Cak i sulmeve ishte Ministria e Jashtme, muret e së cilës u përlyen me ngjyra. Marshi vazhdoi drejt qeverisë, por rreshtet e shiut bën që protestuesit të mos zgjasin protestën. E gjatë protestës para qeverisë u rrëzua një skele e një objekti në ndërtim, ku siç bëhet e ditur është lënduar një pjesëtar i policisë. Lideri i LSDM Zoran Zaev i bëri fytyrë qytetarëve që në mënyrë masive të dalin në protesta. Unë çdo ditë ftoj në protesta të qeta dhe jo të dhunshme. U bëj thirrje qytetarëve që të dalin në protesta, se për këtë kemi 1 milion arsye. Ftoj njëkohësisht të kemi kujdes sa i përket sjelljes sonë, që të mos ketë asnjë lloj dhume, që protestat të jenë të qeta dhe gjithsesi se të përcjellim edhe një herë vendosmërinë tonë të palëkundur se Maqedonia përsëri do të jetë një vend normal. Kjo do të thotë se natyrisht që nuk e mbështesim hedhjen e ngjyrave ndaj institucioneve, por këto janë protestat qytetare ku qytetarët janë në krye të tyre dhe ne nuk mundemi ta kontrollojmë këtë. Derisa Zaev tha se është kundër gjuajtjes së institucioneve me ngjyra, zëvendës i partisë së tij Petre Shilegov gjatë fjalimit para protestuesve tha se zëvendës ministri i Brendshëm Mitko Çafkov të vazhdojë të regjistrojë protestat, deri siç tha ai, do të vazhdohet me gjuajtjen e institucioneve me ngjyra. Motiv shtesë për dalje sonde në protest ishte edhe arrestimi i Zdravko Savevskit nga e majta, si dhe ftesat për bisedime informative të pjesëmarrësve tjerë në protesta.